Përshëndetje, po fillojmë konferencë për shtyt javore, në pak ndeshje me ekipën e Vllaznisë. Vllaznia për sëri, si ndiheni? Atëherë janë dy kompeticione ndryshe, përshëndes atë kualifikim të mundishëm, por kjo është diçka tjetër, është për të rritë vendin e parë në kampionat, kështu që kemi gjitha mundësitë dhe gjitha forcat për të arritur. Panorama Sport. A keni arkivuar afrimin e kualifikimit final në Kupën e Shqipërisë pas së ndeshje heroike në shkollë? Atëherë, arkivuar s'do të thosha, sepse ne jemi për herën e dytë. Vazhdimësia në Kupë ka qenë shumë e mirë në të gjitha ndeshjet. Mendoj që patëm pak ngërç ku ngelëm me 10 lojtarë, po pa rrezikuar seriozisht portën tonë. Si ndjeni që keni ngrënë Kupën e trajnimit rradhës? Sa rradhë? Nuk mendoj që është kjo arsye, nuk kam dëshirë të përgjigjem kësaj pyetje. Tani, brenda pak ditëve sërish do të sfidoni Vllaznin, në stolin ku që klub Dukës do të keni një Osman tjetër, i cili vjen në angazhim për të hakmarrë. Cili Osman i druani më shumë? Osmani që ka qenë apo Osmani që do të jetë? Atëherë është neshe është Vllaznia, është një emër i madh. Asnjë nga këto emrat e tjerë se përfaqëson dot atë. Kështu që ne do të fokusohemi tek ndeshja. Kemi ndeshje me Vllaznin, është shumë e vështirë. Kështu që kemi marrë gjitha masat për ta arritur me sukses. Aleksi sa duhet të bëhet tani? I cili është pozuar për ndeshje? Aleksi nuk është i pezulluar për ndeshje. Ndeshja e kupës do të bëhet në finalen. Atëherë në finale sigurisht është një mungesë sepse eksperjenca e tij dihet në finale, por përqendrimi maksimal është ke ndeshja ditës diel. A janë gati të gjithë lojtarët, a u relaksuan, si gjendja e skuadrës me këtë vështrim që keni ju dhe... Atëherë përveç Ametajt që është me 4 kartona, gjithë grupi është i plotë dhe janë të gatshëm për ndeshje. Jeni skuadra e parë e kualifikuar së tërësh në Final Four. 4 sfida dhe mbetet në menone si do t'i trajtoni, do të përshkyre në gjithë, apo në maksimumit? Atëherë mendoj që rotacionin e kemi pasur në ndeshjet më përpara, kështu që do të mundohemi që të kemi të gjithë në fokus, por me minutazh të kujdesshëm. Finali i Kupës së Shqipërisë do ta luani kundër Kukësit. Rivali më të lehtë në letër për ju. Megjithatë skuadra Verdi Ndonjë ka eliminuar njëri pas tjetrit Partizanin dhe Tiranën. Sa shanse keni ta mbroni kurorën e këtij kampionati? Atëherë jam vetëm i fokusuar tek dita diel. Ndeshja me Kukësin është me datë 14, janë dhe 4 ndeshje përpara asaj finale. Sigurisht do ketë përqendrimin e vetë maksimal, por gjithë fokusi im dhe i skuadrës është ditën e diel me Vllaznin. Ndryshimet që bëhet të radhë formacion e dhanë në mënyrë të pa diskutuar dolën të sukseshme, të realizuara edhe pse në kushtet vështira me dy ndërimet me njëhershme. Ndihesh mirë me stolin që ke, ndihesh mirë. Patjetër, kemi pas vazhdimësi tek kjo pjesë e ndrimit të lojtarëve. Sigurisht kemi rrezikuar pak ato ndeshje që e lart përmendura, por megjithatë un jam shumë i kënaqur nga ato që kanë interpretuar çunat kur kanë hyrë në pushtin e lojës. Montenegro apo Montegol? Dhe përqendet ta quajmë. Montenegro. Faleminderit. Faleminderit juve.